Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës me mua në studio zoti Bardh Spahia, ish-deputet i Partisë Demokratike, gjithashtu edhe mjek kirurg. Përshëndetje zoti Spahia dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se vgjeta. Koronavirusi ka shpërthyer në veri të Italisë. Sa e rrezikuar është Shqipëria? Atëherë, u bën tashmë pothuaj 2 muaj prej shfaqjes së këtij koronavirusi të ri, i cili e pati një fillimin e tij në Kinë, por që u përhap me goxha shpejtësi edhe në vendet jo vetëm rrotull Kinës, por edhe në vende të tjera të botës, duke u arrit edhe në kontinentin tonë, në Evropë, pikës pari në Angli, pastaj në Gjermani, Francë dhe së fundmi edhe në shtetin tonë fëmijë, Italinë. Sigurisht që në rastet të tilla, alerta duhet të jetë e menjëhershme, shqetësimi duhet të jetë imediat, dhe masat që duhet merren në raport edhe me gravitetin e situatës duhet të jenë po ashtu tepër serioze dhe imediate. Jo pa qëllim, kemi insistuar vazhdimisht që në shfaqjen e këtij virusi, në ndërmarrjen e disa hapave konkret, serioz, pikërisht për garantimin e sigurisë së vendit tonë ndaj përhapjes së këtij virusi tepër shqetësues. Pa dashur që në fillim me përhap panik, ne kemi qenë të kujdesshëm si opozitë edhe në denoncimin e bërë nga ne, që në fillim i lam kohë nëse manim mend strukturave përgjegjëse shtetërore, Ministrisë së Shëndetësisë dhe institucioneve tjera përgjegjëse për shëndetin publik, për të organizuar, për të marrë masat e duhura në zbatim edhe të indikacioneve dhe direktivave të OBSH-s, e cila sigurisht është në një farë mënyrë monitoruesja dhe dirigjuesja e gjithë masave të ndërmarra për parandalimin e rasteve të tilla emergjente. Për fat të keq, duhet ta theksoj që në fillim ne kemi pa nga ana e strukturave të institucioneve shëndetësore të Shqipërisë një qasje tejet jo profesionale, as pak serioze në përballimin e situatës emergjencës krijuar, dhe gjendemi sot pikërisht me koronavirusin e ri në dyert e Shqipërisë, në thojza, pra në shtetin fëmijë tonin, Italinë, i cili për shumë arsye na shqetëson edhe më shumë se shtetet tjera për vetë faktin se shkëmbimi me Italinë është i atill jo vetëm i madhave, por edhe i njerëzve, për numrin e jashtëzakonshëm të shqiptarëve që ndodhen atje dhe pikërisht kryesisht në zonat e veriut ku ditët e fundit po shfaqen edhe rastet më të shumta. Pra është një situatë të shqetësuese për Shqipërinë, e cila e rrezikon, pra po them, pa dashur të hapim panik, por mënyra më e mirë për të kontrolluar panikun e njerëzve është pikërisht marrja e masave të duhura dhe zbatimi me korrektësi absolute i protokolleve dhe i direktivave të OBSH-s për parandalimin e përhapjes së viruseve në një gjendje të tillë emergjence. Ju i keni parë nga afër në fakt edhe pikat kufitare për marrjen e masave nga qeveria. Çfarë keni konstatuar? Unë kam parë nga afër pikat në thojza të destinuara për parandalimin ose për identifikimin dhe parandalimin të sëmurëve potencialisht të prekur. Gjithashtu kam pas kontakt të vazhdueshëm me mjek dhe me specialistë të fushës, nga të cilët kam marrë informacionin e plot, e zaurus dhe për situatën reale të mënyrës apo të gatishmërisë për të përballur me një situatë të tillë, dhe për fat të keq unë kam konstatuar, ashtu siç edhe kemi denoncuar, mungesën e plot të masave serioze për të përballur me këtë. E kam fjalën këtu për mungesën në pikat hyrëse të Shqipërisë, ambienteve adekuate për të ndalu ose për të hospitalizu, qoftë edhe për momentin persona potencialisht të prekur. E kam fjalën për mungesën e personelit të mjaftueshëm për të përballur me situata të tillë, dhe kryesorja e kam fjalën për mungesën e kushteve të domosdoshme për t'i garantuar atij personel mjekësor ose personave që duhet kishin kontaktin e parë me këto
pacient potencialisht të prekur, masat e duhura të sigurisë që nevojiten në raste të tilla. Dhe këtu e kam fjalën për mungesën absolute të tutave impermeabel, të maskave të duhura, jo thjesht maskave kirurgjikale të thjeshta, të cilat nuk garantojnë mospërhapjen e smundjes. Sinkron me fjalën tuaj, në fakt, më fal që u ndërpres, kemi edhe deklaratën pak më parë të personelit të qendrës kombëtare mjekësore dhe është në sinkron me fjalët tuaja që ata nuk kanë veshjet e duhura për të përballuar këtë koronavirus. Absolutisht, është një shqetësim më se korrekt në të vërtetë ato duhet konsiderohen heroj të vërtetë që arrin të përballojnë dhe të qëndrojnë në kushte të tilla me një risk të lartë për të prekur nga ky virus. Siç e thash, mungojnë kushtet minimale bazë për mbrojtjen ndaj një virusi të tillë dhe këtu e kisha fjalën për mungesën e maskave, aty në maskave të famshme N95, të cilat garantojnë mos izolimin nga ky virus. Maskat vizierat, të cilat garantojnë mos përhapjen nëpërmjet mukozave, dhe për të vazhdu pastaj me mungesën e autoambulancave të pajisura posaçërisht për transport të një pacienti të prekur nga ky virus, të cilat ato duhet të jenë në kushte jo të thjeshta, jo normale, po duhet të jenë të pajisura posaçërisht për trajtimin dhe transportin e këtyre pacientëve. Dhe deri tek qendrat pritse, siç janë repartet e specializuara, të cilat kanë mangësi të theksuara. Dhe aty e kam fjalën për mungesat, siç thash, në pajisjen e personelit mjekësor me masat mbrojtëse, mungesat tutave, maskave, vizierave etj. Por edhe mungesën për sa i përket krevateve, numrit të adeguat të krevateve me respirator mekanik të drejtuar, apo për shku më tej të numrin e bokseve të cilat normalisht duhet të ishin disa prej tyre të paktën edhe bokse me presion negativ, të cilët do garantonin mospërhapjen edhe trajtimin në kushtet korrekte të një virusi të tillë. Të gjitha këto mungojnë ose në rastin më të mirë janë në numër të vogël, absolutisht të pamjaftueshëm për të përballuar një situatë emergjence në rast paraqitjet. E kemi thënë vazhdimisht, përveç këtyre gjitha mungesave, në rast të paraqitjes një numri, po them as shumë të egzageruar të pacientëve, sigurisht që strukturat tonë në këndvështrimin tim janë absolutisht të papajisura dhe në mënyrë adekuate, dhe janë në gjendje për të përballuar një fluks qoftë edhe minimal pacientësh të prekur. Akoma sot nuk dëgjojmë nga Ministria e Shëndetësisë reparte apo ambiente të caktuara, pjesë repartesh të destinuara për të pritur këto pacientë, sepse këto duhet kemi parasysh që këto janë pacientë që nuk mund të trajtohen në ambientet e një reanimacioni normal. Nuk mund të trajtohen në një njëjtin ambient me pacientë të tjerë. Në karantinë. Ato duan karantinë, duan izolim të plot, duan kushte të veçanta, larg dhe të ndarë plotësisht nga prezenca e pacientëve të tjerë, të cilët për vetë faktin se janë në reanimacione janë vulnerabel shumë më tepër se njerëzit normal ndaj këtij virusi që në kushtet të caktuara kthehet vdekje për urës. Është përcaktuar, thotë qeveria, dhe është ngritur task forca ku ka përcaktuar dhe vendin ku do të ngrihet karantina. A duhet deklaruar ky vend? Absolutisht po. Unë dëgjova me shumë vëmendje, ka kohë që i dëgjoj të gjitha prononcimet e asaj task force, që për hir të vërtetës lë shumë për të dëshiruar prononcimet e tyre, në një kohë kur duhet të u lihej hapësira e duhur profesionistëve të fushës, specialistëve të fushës, të komunikonin me qytetarët, të informonin mbi situatën, qoftë edhe për t'i qetësuar, për t'i tranquilizuar. Vërejmë që gjatë asaj task force, pjesën kryesore të kohës e merr Ministria e Shëndetësisë me diskutime dhe biseda absolutisht jo profesionale, të cilat nuk bën asgjë tjetër, nuk qetësojnë as pak situatën, përkundrazi hedhin hije dyshimi apo ndezin akoma më shumë dyshime të forta për mënyrën e menaxhimit të kësaj situate.
Në këtë kontekst vjen edhe deklarata e sotme, mas shumë e shumë kërkesave tona për të siguruar një vend për karantinë, vjen edhe deklarata e sotme që mu duket absolutisht e çuditshme, që kemi një vend, kemi caktuar një vend për karantinë, por nuk bëhet me dije ku, metet e enigëm, sikur ky të jetë një sekret shtetëror në kohë që nuk duhet jetë as pak ashtu. Përkundrazi, për të qetësuar, për të kontribuar në qetësimin e qytetarëve dhe në atë sensin e frigës apo shqetësimin e jashtëzakonshëm që ka prek çdo njërin prej nesh, do të ishte e ullës të tregoheshin të gjitha masat, të kishte transparencë absolute për masat që po merren, të tregohej vendi i karantinës, të tregohen kushtet e saj, mjetet në dispozicion, të tregohej pra një seriozitet absolut në trajtimin e kësaj situate. Ju e thatë edhe vetë, për sa kohë personeli mjekësor, mjek dhe infermier të cilët janë në vit të parë në përballimin e kësaj situate emergjence, ndjehen të pasigurt, ndihen me pamundësi ose pa armë në dorë për të përballë me një situatë të tillë, atëherë sigurisht që shqetësimi për qytetarët shqiptar është vetë në rritje dhe sigurisht që pasiguritë e tyre kanë të drejtë të thellohen në vend që të sheshohen. Ju folët për pikat kufitare ku i keni inspektuar nga afër, gjithashtu edhe ne kemi qenë në lidhje të drejt për drejt me aeroportin e Rinasit, ku ashtu siç u theksua thuhet që janë marrë masat e nevojshme, por nuk kemi parë asgjë me sy. Edhe sot në lidhje të drejt për drejt ne nuk pam asgjë nga masat që thuhet se janë marrë. A do të sillte në rast se masat do të shihenin, a do të sillte një qetësim të situatës dhe tek popullsia? Absolutisht po, është shumë e vërtetë. Ashtu si që keni pa dhe ju, kam pas rastin në dhonë të inspektoj disa pika hyerje të pikave kufitare në Shqipëri, dhe për fat të keq, aty kam pa një situatë as pak serioze, një gjendje mungesash absolute, bazike në pikërisht në ato mjete të domosdoshme për përballimin e një situatë të tillë. Aty kam pa me sytë e mi policë të kufirit të cilëve u ishte lënë një formular i thjesht për të plotësuar në qoftë se polici do të kishte dyshime se një person mund të ishte i sëmur, gjë që mu duk absolutisht absurde, pasi nuk është polici personi i duhur as nuk ka kompetencën e duhur, as nuk ka trajnimin e duhur për të identifikuar një person me patologji të caktuar, pasi duhet kemi parasysh që bëhet fjalë për një virus ku në shumicën e rasteve ka o mungesë simptomash ose shfaqje minimale simptomash të ngjashme me një grip të thjeshtë. Është edhe një virus i pastudiuar mirë në fakt, sepse sipas informacioneve të fundit që dolën sot, virusi edhe mund të riktheheshë. Eksakt. Prandaj gjithashtu kemi vënë re disa ambiente as pak të pajisura në mënyrë adekuate, ambiente me një krevat, me një dyshek dhe një tavolinë pa asgjë tjetër. Ajo u çunte në thojza karantinë në rast nevoje. Kemi pa gjithashtu pajisjet të cilat Ministria e Shëndetësisë i kishte dërguar pikërisht në këto pika hyrje, të cilat ishin skandaloze, ishin absolutisht të pamjaftueshme dhe jo të duhurat, jo adekuate për të pajis personelin ton mjekësor për të përballuar një situatë të tillë, dhe kam fjalën këtu për disa pajisje, për disa maska të thjeshta kirurgjikale, siç thash, kapuç apo doreza, kaq, asgjë më shumë. Jemi rikthyer sërish pra pas kësaj lidhje të drejt për drejt që kemi patur, ka qenë një denoncim i fortë ky që vinte edhe nga kryetari i shoqatës infermierëve zoti Elson Jaça, i cili foli për një situatë dramatike. Absolutisht po, me shumë të drejtë, ngriti ato shqetësime që praktikisht i ngren çdo punojës i shëndetësisë, duke filluar nga mjekët tek infermierët, të cilët janë personat që më mirë se kushdo tjetër e njohin situatën, pasi përballen çdo ditë, siç e thash, në vit të parë me përballimin e kësaj emergjence. Është absolutisht e vërtetë që nuk ka asnjë mundësi për identifikimin në QSUT të këtij virusi.
Në fakt, deri para pak ditësh nuk kishte asnjë mundësi në Shqipëri të identifikohej, të izolohej ky virus. Nëse e keni parasysh ne e ngritëm si shqetësim me forcë, pa mundësinë e institucioneve shqiptare për ta identifikuar këtë virus dhe domosdoshmërinë për të qëndruar në kontakt të vazhdueshëm, të ngushtë me organizatën botërore të shëndetësisë në rast nevoje për të shfrytzuar kapacitetet e vendeve më të zhvilluara pikërisht në rast nevoje për të identifikuar një virus të tillë. Së fundmi, mas denoncimeve të njëpasnjëshme tonat, para më pak se një javë, dëgjova një prononcim të ministres, sikur tani më është mundësia edhe në Institutin e Shëndetit Publik, le të shpresojmë që të jetë e vërtetë, edhe ajo mbetet një deklaratë me nota të forta, mbulimi, lajmi e tjerë ose pa qartësie, por e rëndësishme është që aktualisht në QSUT nuk mund të identifikohet një rast i tillë, por le të shpresojmë që të paktën në Institutin e Shëndetit Publik të jetë mundësia. Nga ana tjetër, siç e tha edhe zoti Jaçaj, ka një mungesë absolute në pajisjet e domosdoshme për personelin mjekësor në QSUT. Ka, dhe këtu dua ta rikthej vëmendjen tek mungesa absolute e kapaciteteve tona për të përballuar qoftë edhe një fluks të vogël pacientësh të prekur, të cilët mund të kenë nevojë për, siç e thash, për izolim të plot dhe për asistencë respiratore, të cilën në rastin më të mirë strukturat tona publike dhe private bashkë mund të arrijnë diku tek numri 130-140. Pra flas për krevate me asistencë respiratore mekanike të kontrolluar. Nuk është as pak e mjaftueshme në rastet e përshkallëzimit të situatës. Në këtë kontekst, dhe këtu unë e thash numrin e plot, po këtu duhet jemi koshent të faktit që një pjesë shumë e vogël e këtyre krevateve do të mund të përdoren, pasi pjesa tjetër do të jetë sigurisht e okupuar, e zënë nga pacientët që aktualisht kërkojnë asistencë në një reanimacioni, dhe të cilët nuk mund të përzihen, nuk mund të jenë në të njëjtin ambient me një person të prekur nga koronavirus. Pra, në këtë aspekt, numri i krevateve do të reduktohej në mënyrë drastike i kapaciteteve tona me krevate respiratore, me asistencë respiratore. Pa foltur pastaj për mungesën e bokseve me presion negativ, të cilat sigurisht që duhet ishin në gatishmëri, në gjendje. Zoti Jaçaj në fakt foli edhe për trajnimin e mjekëve, po që nga alarmi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë duhet kishte filluar trajnimi i mjekëve? Duhet kishte filluar që në rastin e parë të paraqitjes së këtij virusi, dhe nga gjitha kontaktet që kemi me mjekët, sidomos të mjekët e sistemit parësor, ka një shqetësim të shtuar nga natyre pikërisht për mungesën e plot të informacionit apo të udhëzimeve, për të mos fol pastaj për trajnimet ndaj tyre në rast të paraqitjes së nevojës për mënyrën e përballjes me një situatë të tillë. Sigurisht që po të ndiqni me vëmendje konferencat e përditësuara të shtypit që institucionet përgjegjëse zhvillojnë, sidomos ato italiane, ju do të kuptoni se rëndësinë e jashtëzakonshme që i japin ato disa piketave kryesore bazë për mënyrën e menaxhimit të një situate të tillë. Sigurisht që në rast të paraqitjes të një pacienti të prekur, mënyra më e mirë nuk do të ishte paraqitja e tij në një urgjencë mjekësore, nuk do të ishte paraqitja e tij në spital, sigurisht po të kishte minimumin e informacionit, minimumin e trajnimit të mjekëve të sistemit parësor, do të udhëzoheshin që pacientë të tillë të telefononin në numrat e urgjencës dhe të ishin ekipe të specializuara, ato që do të shkonin në ambiente,
në shtëpinë e Për ta pacientit, lokalizuar, le për të themi. të lokalizuar dhe për ta majtë izoluar nga pjesa tjetër, qoftë e pacientëve, qoftë e stafit mjekësor të pa mbrojtur dhe të pa veshur ose në mënyrë adekuate për të përballuar një situatë të tillë. Në këtë aspekt edhe promocioni apo puna informative me personelin mjekësor ka qenë absolutisht zero dhe është një aspekt tepër i rëndësishëm në përballimin e kësaj situate. Prandaj, duke u kthyer edhe një herë një farë konkluzionit, unë do thoja që Ministria e Shëndetësisë në vend që të japë direktiva apo udhëzime mjekësore, duhet të fokusohet tek përmirësimi apo ndryshimi i modelit të menaxhimit të kësaj situate në mënyrë radikale urgjentisht, pasi situata nuk pret, të fokusohet tek përgatitja dhe garantimi i aspekteve logjistike për përballimin e situatës dhe t'i lej specialistët e fushës në të bëjnë pjesën shkencore apo qoftë edhe pjesën informuese me personelin mjekësor kryesisht, por edhe me qytetarët shqiptar, të cilët absolutisht janë në errësirë të plot për sa i përket masave të duhura, qoftë për përballjen dhe parandalimin e një kontakti me këtë virus, por qoftë edhe për mënyrën e përqasjes pastaj në rast prekje nga ky virus. Ka specifika të mirëfillta në mënyrën si të parandalimit, ashtu edhe të luftimit të virusit në rast prekje, të cilat janë të theksuara qartë në udhëzimet e OBSH-s dhe të cilat me urgjencë të madhe duhet bëhen prezent qoftë qytetarëve të thjeshtë dhe sidomos personelit mjekësor, i cili, siç e thash edhe më përpara, janë herojtë e vërtetë të kësaj situate, janë në linjë të parë të pambrojtur absolutisht me kushte skandaloze, por që sensi i lartë i përgjegjësisë qytetare profesionale i bën të vazhdojnë të ushtrojnë profesionin e tyre me përgjegjësi dhe ndjejë të lartë përgjegjësi e qytetare dhe profesionale. Dhe për këtë janë për t'u vlerësuar dhe për t'u falendëruar nga secili prej nesh. Zoti Spahia, edhe një pyetje të fundit, a ka fonde dhe strategji qeveria? Keni informacion për ta përballuar një situatë të tillë? Absolutisht informacion, jo zyrtar, por nga informacionet e mia, Ministria nuk ka absolutisht asnjë përgatitje me fond të veçantë apo special për përballimin e një situate të tillë. Jo vetëm kaq, por nuk ka asnjë plan adekuat, qoftë në letër, për të garantuar seriozitet në përballimin e një shfaqje eventuale të këtij virusi, të këtij koronavirusi edhe në vendin tonë, që është shumë probabël, duhet jemi koshient për këtë. Fakti që në shumë pak ditë, në vetëm 2 ditë ka pas një shpërthim të disa rasteve, edhe pse të lokalizuara në veriun e Italisë, tregon edhe një herë se sa vulnerabël mund të jemi ne, një vend me resurse shumë më të vogla se Italia dhe me një sistem sigurisht që nuk krahasohet dot me sistemin shëndetësor italian, në rast të përballjes, në rast të paraqitjes së nevojës apo paraqitjes së rasteve të prekurve me koronavirus. Prandaj serioziteti dhe në një farë mënyrë qartësia edhe në marrjen e masave, transparenca në çdo veprim është mënyra më e duhur për të qetësuar qytetarët, të cilët janë me të drejtë të shqetësuar. Sigurisht porosia apo imja është për të mos përhap panik, për të ruajtur qetësinë e Realisht jemi në një gjendje emergjenca? Po sigurisht, jo vetëm ne, praktikisht është gjithë bota në një gjendje emergjence. Ne akoma më shumë, pasi siç e thash edhe në fillim, me paraqitjen e rasteve në shtetin tonë, fshin Italia, me të cilin kemi shkëmbime të jashtëzakonshëm, sidomos njerëzish, ne automatikisht jemi një vend me rrezikshmëri të lartë për të prek nga ky virus.
Unë do të thoja edhe një herë, një prej rrugëve më të mira për të përballë me këtë situatë është zbatimi me korrektesë i udhëzimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, marrja e eksperiencave dhe kontakti i vazhdueshëm edhe me institucionet shëndetësore të vendit fshinj Italia. Është e një rëndësi etike shkëmbimi i informacioneve, marrja e eksperiencës tyre dhe përballja me seriozitetin maksimal për sa i përket masave të marra në vendin tonë, si për aspektet, edhe një herë them, mjekësore, ashtu edhe për aspektet organizative dhe logjistike, të cilat për këtë rast janë të një rëndësi jetike. Zoti Spahia, unë ju falenderoj për gjithçka thatë në studion e Fox News. Falenderoj ju.